Të dashur teleshikues, këtu në Adrianet, të ftuar në emisionin Ditari Durrësit, ne kishim piktorin e shuar dursak, Agim Faja. Për arsye të gjendjes shëndetësore të tij, u detyruam që këtë bisedë në studio ta kryejmë në studion e tij. Zotë Agim, i falënderoj që më pranuat ftesën tonë. S'ka gjë i çini, më ardhur për herë, si gjithmonë. Edhe për ne që konsiderat, jeni një figurë shuar e kulturës në qytetin e Durrësit, në të Shiakut, edhe më gjerë, me njohje të gjerë në të gjithë Shqipërinë, por në këtë bisedë ne deshëm të specifikojmë diçka më të veçantë krahasuar me herë të tjera. Ju kemi trokitur në këtë studio për probleme të ndryshme të pikturave tuaja që ju kanë shoqëruar ndër vite. Dhe jeni shuar si i tillë, por keni edhe një punim të veçantë historikun e Shiakut. Historia e Shiakut është komplekse, nuk është një histori shumë e vjetër, që ka themelimi i Shiakut e këtej, por pas të krijimit të një qytetëse, ka patur një histori tepër të ngjeshme, tepër dramatike, ashtu siç ishin edhe vitet e Shqipërisë në periudhën e fillimit të mbrojtjes luftës parbotërore, luftës parbotërore dhe më gjerë. Në këtë historinë e Shiakut duam të ndalemi tek figura e kryegritëve fshatare të asaj periudhe me personazhin e diskutueshëm mjaft gjerë në historinë e Shqipërisë, në ekranet televizive të Shqipërisë, por edhe në shumë shkencëtar dhe studiues, figurën e Haxhi Xhamilit. A mund të na flisni pak në mënyrë më specifike rreth historisë së këtij qyteti dhe rolin që ka luajtur Haxhi Xhamili në këtë zonë? Po, unë do mundohem të them gjithçka kam mësuar dhe kam mbledh. Ç'është vërteta në moshën ti me të re. Duko më me shkollën, nuk jem përgjënëru shumë. Këto, kam njoftë shumë njerës, kam njoftë shumë figura mësuse shkërësisht, por ju më shumë se kaqë. Mos i marova Institutin e Arteve, edhe u emërova në Shiak, për asuj se nuk ma bënd pashëpërtëzim në Tiran, atëhere punoj e nërvisin fatosi, si piktar. Atëherë vendosëm që unë do të rrinë në Shqak. Do rrinë përfundimisht në Shqak. Dhe këte e kam vendosë në vitin 1966, kur fillova tablonë në verë 1965. Me marimin e institutin në vitin 1964, unë shkova të punojë në këtë dajat e mi. Dajët me dhënë një gomarë dhe unë me gomarë i brëllë gjithë hatunët, vizatova dhe ndihja punën e tyne që bëshin fshatarët e mi, sepse mama ime ishte nga i fshatë. Kur u këteva, nga gjithë ato vizatimi që më lodhë, bënë këtë tavlo, verë 65 ose luftë të kundër kërësirës, e cilë u mirë pritë në ekspozit që punë ime e parë dhe me njëherë unë, nga që ajo nga kritika patë me ndinë shumë të mira, u bëna direkt antar i lidhis, pra pa kalu stajin e kandidatit. Që aty vendosa, unë do të rrinë Shqak, kam familjen, edhe këto temat të qytetit tim, të zonës ime, askush s'ka partarë për t'i bënë, përveç me e që jam këtu. Dhe që atë e vendosa dhe më vonë bëna kënë për gatë e fshatit tim, shumë tablo, me temën e Shqak. Duke studiu për Shiakun, vëndërej që Shiaku ishte një histori shumë të lashtë. Unë mësova nga historie Shqipërisë dhe duke shkolla në arkiv, se do bëshin muzeo në vitin 78, mësova që Shiaku bëndë pjesë në hartën para historike të Shqipërisë, me shumë zonat tjera të Shqipërisë. Pra, ishte shumë shumë i vjetër. Dhe te dëshmonde, guri i famshëm Milar që ndodhësht në rrugën Durrës Lisus, e cile kalonte për gjatë Lumit Erzen. Edhe ky guri që ndodhët në muzeun e Durrësit, e guri Milar edhe që pasaj është në të gjitha këto librat e historis, bëni që unë të gërmoj hala dhe më shumë edhe diri që Shiako është pas toke me afert e Durrësit, i vendbanuar që në lashtësit, me naturisht në ato vite, si që konë ishte pyllë dënjaja, me ujqe, me arije, me loj,
kafshës të egrë, por, ama, ishte I vend banu. Edhe, shko është në Durrës, vishë, pra, pa ne qëtë dhe pastoke me afer të Durrësit. Atëherë këtu, me ndohë që do të kënë ken ardhe kolonë të ndryshëm, kënë ardhe kolonizatore, pa Roma, kësit, pastoke me afer. Fakti është që në rrugën të shkonë për në zonën e Veriut të Shiakut, ndodhët një rrugë që quhet rruga e katër arkave, që ka të bëjë me një sri romake, të cilët kishin mush katër arka me flori, dhe nga lartë për të shtrasës, fshatit, I marrë për të quhet në Romë. Rrugës shëgjërohen nga tre burë, që do t'i bashkën e thëmë. Një po, këto të shi duke me ndu që I që me anë I, pasur I eshe jona, që bëjnë I t'i vërë ato, edhe një të mërë katër arkët me flori edhe I këthejnë pra në vendin e tyre. Pra, edhe ati është të një kish, që me ndohet që është kish e mamicës. Unë kam qenë është një histori interesante e vjetër, pra Shiako është shumë I vjetër. Më vonë, në përkohra, me qenë se Shiako ishte pikë lidhëse nga kalon të jugu për në veri dhe veri ju për në jugë në rëmjet rrugës e shullores, kjo ishte rrugë me e vjetër, dhe e në vitin 39, atëre me ndohet që këtu kanë kalu edhe figuret e rëndësishme. Po, a ka pas ke ne njërës të këtilë që Shiako po qytetë, edhe I kanë nalunë në një kafene, apo në një mihane, me pi një gota, apo me pi një bardhaka ujë, kërëthonë, s'ka pas njërë që ti manë qënim, se flitët që këtu ka kalu mi qeni, ka kalu mi të, kanë kalu të gjithë të që shkojshë për Itali, se dhe shkojshë në dhejnë dorës. Me ka përshtypë, për shemëllë, kam qenë të mondialin në Tiranë, edhe kërë hyna pashë, të futëm një kornisë, një letër, një firmë, e cila më kujtoj një njëri, kur ullëm I këshë, ku e kini marrët e firmë, ka, qa jeni, në këshë unë një piktor, po, aja është piktor, për kush është lejë? Ka është profesor Ibrahim Kotër, a ishte ullë për të hangrë bu, këtë është I kuj kamarjeri, kështë afru një picet, dhe në picet e kështë afru të firmën e ti, një firmë ullë dhe moderne, po në këse kam pasë kërësë mundes me profesorin, Në të ishë edhe patriotët e imë, si ishë nga ishmi, më ka qëllë në sulgë në 73-shin, kështu që hëshë bravat qoftë. A I kështë marrë atë karpicetën, e kështë futë një kornisë, në rundë e kështë në salon. Pra, të këtilë nuk ka këllaj, se nuk është letë, unë këmë që su ndodhë një në shakë të mërë të atë firmë, po kjo mund të këndodhë në qytetë më të rëndësishme. Kështu kështë shakë, pra, ishte rrugë kryesore, nacionali që I lidhë të këto. Duke qenë I tilë, do mos do u bëve një qendër edhe shoqore, edhe historike, edhe kulturore. Ky bagazh madh historike, kulturor që ju ka luhet në përduar, kur e ndjetë pikërisht atë nxitjen, piknisjen për të detyruar veten që krahas pikturës të ulësh dhe të shkruash historikun e Shiakut? Dhe sa ka shkuar kjo? Sa faqe mund të kesh përmbledhur për historinë e vendbanimit tuaj? Kjo ka ndodhë në vitin 72. Unë ishe kry nga instituti, hash vendosat të mëslevis, në atë kohë unë naturisht shkoj e vijen shpesh në lidhë, se isha dhe antaj këmë drejtu, se ishin dy këto gjana dhe nuk I di se si duke mbledhë këto materiale, duke grumbullu gjithë këto gjana, hash të duhet në shkru. Kusht tjetë kërë do të qëmëte, se si kështë shku dhe imë sot. Shumë gjana I trashkohë dhe nga imë atë I cili si mësus kështë e mbledhë folklorë, naturisht me kërkesë të institutit të folklorit për të mbledhë pradha, legenda nga fshati ku përnohë në rështras, që ka këto mbënë që të hymi kësa I pone. I kam hymë dhe kam pas fatën e mi që të konsultohë me të më shumë, me cilët të ndaje mendimi për shdo gjokë. Dhe që atë e kam dhëtë të shkuj, por që të ullim totalisht, e kam mendu këtë një ditë me Hagi Maloku,
ishte mështu të më kagdimi koha shkon, masha bënd të vetëm, këto duhet të hullësh. Edhe unë fillova të shkruj, Halimi i shkute në kompjuter, Halimi në kishe dhe si redaktor të kësaj punë që bëshim, unë shkuj me dora i shkute me kompjuterin, misil të i konsultoshim, dhe arritim që të kërkojmë një fond nga bashkia. Dhe bashkia në edhe 1-2 milion për të gjithë të punë që bëshim, dhe më thënë për të ble boje, atë aparatin që bënë të Halimi, të gjitha këto. Dhe gjeja me mishë dhe se këtë historik fillova e mendova të ilustru me fotografi të ndryshme të jetën në për kohëra që të t'i bëshin mirë. Dhe kështu e fillu që në lashtësi është me gujë miljare, është me këto zonat arkeologjike, ne kemi kishën dhe mësus të cilët më lidhin me nësansit bëshin këshu kërkime, se ne s'kishme ekspertita. Dhe ajo që në është shumë interesant, ne kemi gjithë në kërbën muzeum, kemi gjithë një monument Herakliut, juat, është një bazorelief, aqë 22-19, në formë këshu rombi, i bukur, është originalin fatkesisht në e dëmtuan në vitin, pas vitin 90, kur u bën ato proteset demokratike, në prishën muzeon, në prishën e muzeot, në humën shumë gjanë. Kur them shumë gjanë që një prishë e keqë. Në prishë një muze të cilin e vlesonin shumë ata që vinin, kur them e vlesonin të hujt, e vishin për vizit, e vleson të profesor Alex Budaj, që vëti një muze i vogër, por shumë i pasur. Kishë në një stereolaps të mi gjenit tje, kështë adhon babës e Barisha Aqirit, dëshmorit të Shjakut, edhe ne kishë muze, edhe atë në humën, që nuk në humën, përgjë shumë dokumenta, është një fatkisje e ma. Ta që për para, ju keni një pjesë ati historiku që keni përmbedhur në vite. Historia e Shjakut që keni dhe të sa faqe ka shkuar? Historia e Shjakut, mi gjithë ilustrime, se unë asho e kam mendu, e kam danë në 5 vëllime, bilisë janë të këti karakteri. Kjo është vëllimi parë, Shiako, antologi historike. Kjo është maketi që kam bëhun, mrapa është monumenti i bukuri Herakliu, një gjerral, vërte një gjerral, e ka pa profesor Vangeli, po që po, por e ka pa dhe profesor Ndritani. Edhe, Bilis më ka edu në muzeum kam ta e ka shio. Po, këtë drejt. Dhe kjo se në njëha ka nevoj të ashojt, i të ashojt që. Pasta kam vëllimin e dytë, si kjo është. Sa vëllime shko gjësej? Shkon 5 vëllime. Shkon rreth 2000 faqe. Edhe, hem se mund tjetë një gjë me vlerë. Përveç këtyre vëllumëve, ju për para keni edhe një pjesë... Më falë, kam bërë dhe... Aty marë në flasë në këto historikë, është e kam historikën në kulturës, historikën e shkollave, historikën e sportit, historikën e mjekësis, me detaje, pas e kam vitët tona, po kam edhe luftat bënë, përshemëllë luftat që në kohën e Romakve, në kohën i Ilirëve, sepse si pas këtyne historianëve, sa po një joshin të trompetët dhe borit në Durrës, Shiakasit të ravrap njësishin në mbrojtët atë leo. Leshin parmenë në qeve, i cire shkoj kjo mënyrë këshu, shkoj në për vite, dhe e në ditë tona. Pra vetë gratë i hoqin, atje shkoni se këtu jemi ne. Ato po të nëshin tokën, gjeqin atë e qetë e të gjithë. E këte jam mundu t'i fusë të gjitha këto, dere dhe këto revolucionin në një keni se katrës, së është interesant që është i vetëmi vend Shqipëri që ftoj t'i vind të këtu Baramcori. A i më falë Fanoli dhe e shëgjore vetë Baramcori. Dhe nga
nga tribuna e ish bashkisë që u doqë në 1994, Fanoli mati një fjallë të rëndësishme, shumë të rëndësishme. Kështë dhe kishtë si bodyguard një tremshi jakës, Kadrinër Jakun, si që suhët sot bodyguard e një shteroje. Dhe shë interesant, Marksa i ka një këngë të bukur në me ty në kakto vajtje, ku këtë Kadrinër Jakun me penga lope, vret bejler me kundra Evropi. E kishtë e frikë dhe zogu, ishte i të mershë. Edhe kujtoj kujve të gove drejtojt, ka që vargje, sepse me penga lobe, vet ato me kundra evra. Në kundra evropës ishin aliansa që kishin... Ato, to, pasanikët, se si Jaku ishë dhe vend pasanikë shme vonë. I kemi lumë që herë, të mi 1880, që Jaku naturisht u kashë u bëjnë qytet më rëndësi. U kemi lumë nga Salibi dhe Vjallisi, në fillim ishë me ca dyqane kështu, se ishte gjithë po, ishin tre fiset e parë, ishin që ishin Velbanus, Keqët, Kërtajt dhe Pashabit. Pastaj u popullu, a i shkonti me kuaj dhe i mlidhë të samë Tiranë, sa ashtu njërë zë naci që do bëndi kytet, tamam, dhe u bëndi kytet gati-gati e vërpajan. Më vonë, kur Boshnjakët unisën të përzan nga Serbët, unisën për në Turqi dhe u ngujun në brekt të Sakalovën e Dajlanit, priqën vinte anija nga Turqia, anija ishte priqën e det, këto ngellin atje, hajshin, disnin aty, dhe që bënë të rusa këtë këtë panë se mund të prapës një kolerë, se përski se vare, atër i hitën jashtë ures dhe i lanë atje, bënë i shdoni. Atër e ky Salbeo me kuaj, me këto kalosët e vetë që kunë, i kënë që kënë, pa jetën shjak, ka toka, sa dush, hecë, merë një zilë, ku të donim. Ato erën dhe shku në këtu kodrat këtu sipër, dhe ato panë se këtu ishte edhe proje, edhe lumi, ishte edhe kodra, ishin të gjitha, të mamë. Atër e i ka, hënë, si o duket, gërgjaha, gërgja të rëgjisht, do mënë shumë i mirë, edhe sot e këse didi, kjo t'ju të gërgjahas, do mënë, kërgjasi, kjo është, ku e më vendosë këto, që i kemi një mojë gjerë, dhe mënë Boshnjakët. Në cilët ne u përqymë që në fillim dhe që në vitin e parë dhe të moshuvit, morëm dhe dhëmë të njën i tjetërit. Eshtë i bashkjetes, është këllqyre dhe rralë. Eshtë këllqyre dhe rralë. Me barakën dhe me... Ishte një qytetërimi pavarësisht nga nivelli i ullët i shkollën në atë periudhë. Po, po, po. Pra ishte një ndjenjë shpirtërore. Po, bikës një kemi qenë shoklasë e nëzënës në shkolla fillore, ishte me këto, me Boshnjakët. Bikës mësush nga herë dhe sa fjallë nga këto, nga herë dhe sa fjallë këshu. Jo të mirë atë pistaj, i mësëshim për këtu, i përdojshim të shalë një tjetërin, që më skuptoshim. Pra, kemi shku mirë në këtë mes. Tashti, të ndalojmë në fazën e dytë që kemi folëm fillimisht. Keni një material, kërëngritja fshatare e Shqipërisë, së mesme, 1914-1915. E keni indeksuar me numër 27, edhe është shkruar me dorë nga ju. Me dorë, jenë shtesat, po ashtu e pjotë, të në fare ka ilustrime. Atëherë, qëfar përfshim kjo pjesë e historisë e Shqiakut? Dhe kush ka gjenë figura kryesore e këtyre kërënjidin në periudë? Po, qëko që ndër ka ndohë, Mark? Në vitin 79, duhet këtë qenë 79, nëse ka përvjetor i shtiri. Letë që konë sot, që në krisë e lidhë e ne, sa herë vishin këto festat në diktojshën temën. Jo, nuk ishe shumë ndrejit, a e se kemi i tu në atë ko. Shiko, vinti një prefetor, edhe në akosh, do bot një kësit ekspozit komtare për 30 vjetorën e shlirimin. Së cili, me në tonë, se me që do profesohasht në atë ekspozit. Unë kujtoj që në vitë 79, ose kështë e bërë gjithë to. Ne kështë në hapë dhe muzeum, dhe në muzeum tonë, edhe kemi hapë në 78-ën, kështë do t'i hy një visë fshetare. Në fundë farë unë i Shqiakës. Në vitë 1914, 1915, Shqiakë kështë qenë kamp i kësaj i kërë ngritis. Me
karakollët në Rashbol. Gjuhën të bëja këte, s'kam lanë pleqë pa pyt. Dere dhe pjesmarës në ato, se ishim afa në fitin. Kishin njërës jetonin? Kishin njërës jetonin, të cilët me kam i mushu. Ja në këtë blokën e vogële, merë e mendu, duke e mlelë më dhe ale, unë pysje për filanin dhe dhe bëshe figurat. Pysje dhe si kishtë më sartë, si i mashën ato, lëjë lëjë nga këto. Ki kërdelim? Një, po po, sepse në fund fare, do bëjë një tablo, e cili duhet ishte vërtej. Si vizhjën, si të gjithë dhe istruje, bukura saj kohë që për një, Trin nga Trezije, Shiako, një Bajram Bekir Keqi, i cili në vitën 1914, në sumin e 22 qeshorit të ati viti, kishte kap një top të Pinzit, në sumin e Shkosete. Edhe aji i kishte vu topin, e topit i kishte vu gjoksin, si punë e Micokolit. Me sigur i s'ka dit gjojnë se kush ishte me Cokoli, por ama këto ishin parimet. Ishti i luftarak? I luftarak e sa, po. Edhe, por ama trima, se këshin të regu që herët. Unë atërishë të tablon e kam ba duke, për ta sfidu atë, duke e zënë topën me qeleshe, se qëllimi im ishte tjetër. Edhe si isha piktor, edhe këtu e kam atë. Është në muzeën e qytetit të Durrësit. Pa. Është një, është një tabloj cilë e... Tabloj do të shojmë në fund. Më vërë, në vërë. Pa, që mos humë në presim rrëdhën e mendimit. Edhe e fillova për nën muj, e kam nën muj. Pra tablot ishin të vështirë, nuk janë si pejsazhet, nuk janë si një portret, por është i vështirë. Sepse do për në shpërdit. Nën muj në bite, dhe të fundë fa e rritë, tabloj është e madhe. Në që dimension është që parë? Tabloj është 2 metrë e ca, e madhe që 2 metrë. Atëhere, tabloj është historike në ekspozitë ishë në maj, të jemi realistë. Të është s'ka ma të maj, janë të vogla, për ne përnojshme, të jemi përnojshme shumë, jeshtë masë. Dhe përnojshme pasion. Dhe mendoj që tabloje me male ishte 32.000 lekë, të vjetë, të kuptohë. Por punësh, nuk e shifshim. Të një thejemi materiali historikë, në këtë kërëngritje. Në këtë kërëngritje, Haji Kamili në Shiak nuk ka arë që në fillim, ka arë dhe me 14 vjetor, 1914. Pra i takon periullës funit. Por këto fshatarët tonë kanë luftu në nënheqen e komandantëve të vetë, por që kishën rrje me gjika mirë në tjera. Unë kam shkullë në fshatin e gjika mirë në sharë. Jam dako me njës të fizit të ti dhe është një figurë interesant. Letë shkonë pasaj se të që kanë fillu të këndërlojë për te, bilisë kërdunë, gjithdo një që du me sha, o për fusin me në Haji Kamilin. Kujtojë në parlament, u tha se për jetin, Ramën Khan, a i fletë me gjuhë në Haji Kamilin. Se gjuhë, pas ka pasë Haji Kamilin, s'ka zësot, në në gjemë e rrështë. Me ma tanë, këtë, ledzohë një gazetë para sa ditësh, Kasilje Morel gazetë, në këtë në Elbasant, këto deputetet të hongër si derët, si në vëndë në Gjika Milit. Së si që ka hongër në hëkua në Gjika Milit, prapë se mërdesh. Ose, bënë disa sjele e në këne këmë, si a Gjika Milit. Po si është sjele, pas ka bënë. Kështë që më duke të se një qikë të janë abuzimi, kanë djetë, si më këmë, kanë djetë një figurën e fut e bjerë ati. Kësë është një nërë. Përse ndohën të abuzimi? Nga mungesa informacioni së... Jo, jo, këto e në... Kështë ignorancë, është totalisht ignorancë, se me një figurë, se nuk ka që një popull të shkoj pas një budalaj, si që këllët është. Nuk shkoj pas një budalaj, do të kesh një farë influenzë që të shkojsh pas ti. Të shi, të bënë habi markë,
kjo kryeminter që i Jamilit e krahasojnë me Pancovillën, e krahasojnë me kryeminterin e Zapatës, e kanë krahasuar me Purgaçovin. Pra që janë figura interesante të botës sa perimbore, sa lindore. Tashi, Purgaçovin e kena pa film, kështë buda, që shkojshin në ato muzikët rusë mrapa, dhe i bën ato generalet të rusë të dridhëshin. Pancovillën, ne kena pa filmin, Pancovillën në pisë bëta. Pra, edhe është ju e me bukër, kam lezu, kote funi, që Pancovillën, pa emën e ti, e pas ka një aeroport. Atere, unë kam mendimin se, me qenë se këte, kërënjitëm shëtare Shqipëris mesmë, e prego dhe Enver Hoxha, atëhere, në qisim të sajnë natë. Por, në qovë se Enver Hoxha e prego, dhe e prego për intereset e ti, ne nuk imi se hajmi natë. Në fund të fare, unë kam lecu dhe pas vite 90, naturisht kam lecu atë kujtimet e Armstrongët, sekretari i Prince Vidit. Prince Vidit, angles. Irlandes. A dha e të fletë për rëmbimin e topit që përshkruat ju në... A i fletë për luftën. Dhe kujtoj që Enver Hoxha kështë fshatarët e kërnitës në qene 14-ës nuk ishin DATB, por kishin komandantë të cilit i ishin si duhet. Dhe kishë këte gjemi edhe ke Armstrong, këtë ato në rëmbynë topin, ato në rëmbynë arë, këtë ishin shumë të përgaditur në luftarakisht. Edhe këtë do të kishim dashët dy nga ato të kishim ne komandantë. Pra, të ashtë. Madhe zonë dhe Robert, oficere devirin... Lejtërzonë. Lejtërzonë. E dërgunë në Elbasanë, sa e periodë kohëtë, mësë lejtërzonë. I dërësonin, shiko, nuk ishin këshu të këqijin në këtë mes. Gjë Dalipi, Dalip Keqi, i cili ka marrë pjesë atyre, kështë unë e kisha aty, kisha të unë kujtë që konsultoshëm atë, me dëfton të ka në kone Gjik Jamilit, aty ku kalun e korullë, pasi me shku në Rashbull, se në Rashbull ishin karakollët e rebelive, këtë, aty ka qenë një mihane. Dhe vinte, ku ne pishim, jo në i qaj, në i kathen, vinte Hrdik Jamil e kështë shiko, e le, aty vinte me ne, shiko, sa kënë se fuz një raki, se pëhjë një raki e mëna, këtë shkohet në rëshbut, se s'luftohet ma. Shë që, edhe i gjojë me bukë, këtë se, gratë, plakat, nëna tona, në bishin ushqime, në bishin ujë, që nuk bishin, e duke hecë natën, në kam, që nga katunët në për gjëllës atëherës ishe shtru me këshumë me rrugët mira, edhe këtë, ju luftoni, edhe qëtit ishte ajo kohë u qëjtë kohë e miletit, ishte një kohë ku qëtë gjamë që merësh, a që ke mirë kishë një gjamë që merte, ja merte Esat Pashës, sepse Esat i ka pasarajet në rekhë edhe aty kërë sot shkolla. Ja merte dhe vaj jep të fshatarë. Një farëformi ishë një lujë Robin Hoodi. Marton të gocët e vafre që smartoshin të amagë. Një figurë e tilë nuk shahat këllaj. Ose kërë thonë plakët të vretë zotët të shashë. Të shqip. Ajo që me bënë abishtë se këtu, përshemë duke bisidu me këtu, kemi mësu se këtu në shiaka që një teke, që teke dhe vizybës. Aty ishte një gurë që që është gurë i mirë. Vesh një gurë, vishin këto gratë për të fërku që të bëshin shtatë zanë, ose... Fertilitet? Pa, ose për të shëru. Si shkam lecu ke historit për Haxhi Kamilin, a ishte i besimit mëslimon në tilë që nuk shkon të mirë me këto... Sekte me këtë shi? Sekte me këtë shi. Dhe dhe për këtë gurë që është dëftën këto të më shumën, se që ka është 14, nuk është shumë, të shumë më shkim vjetori, këtu është gurë që shumë, si qëtë gurë i mirë.
A i qëbën, mi që e gujë mirë, do të amore, më tahullë në zemë, pa i që e mirë delej. Por, dilë të gujë për e zemë, se se dojë, dhe mos dojë. Por, kjo së është bëdhalli, kjo është jurasi, që tahullë është, pas e të kushë, por në, dilë, për deshe. Në këtë mes pra, nuk ishte, që da libim të gotin gjatë, a i më rrëta këta me të vegi, dhe kështë, që e ti, mi për në atë kohë, kohë unë jam turk, sepse ne, besimin musliman e morën nga në bindën nga Turqia. Eshtë që një gjë mirë që ne e nga Turqia, se tazën në erën në të kërcimet e bukura turke, me kërkis për jashtë e një farë lirije, jo me, me të mbyllë me kështu, si në Arabinë Saudite. Edhe kështu që, aje kështu, jo, duke të kishën baba, nuk je turke, ti e shqiptar. Pra, edhe në atë kofi të zgjua Shqipër. Në Shijak, me 5 mars të vitet 1913, me porosit të Ismail Qemalit dhe të Luigi Gojkuqit, u hapë në Shijak shkolla e Pashqip, në 13. Në vitin 14, ishte vit i parë që mëshës. Atë vit Shijaku është u bëhë kam për qëndrimi i forësave këngrise, ku ishin 2.000 fshatarë nga Elbasani, nga Tirana, nga Kruj, nga Gjithë dhe nga Shijaku. Ama, shkolla fashto, nuk mbyll shkolla, çuditërisht. Unë kam lexuar një shkrim, boton të një nga Londra, se gjoja e Di Camilli, da pas ka marrë një mësus në Gavaj, e pas ka hypë në Gomar, më falë mrepsh, dhe ka shëtitur bazar. Ta shi, nuk duhet të më prejnë dhe i këtu marrë, kur, a Di Camilli, kishë dy sekretarë mësus. Kishtë Zëtë Nisullin, Sul Zalën, të cilin kishtë sekretar për kahirën e Shijakën. Edhe Gjafer Zelkin, që e kishtë sekretar për të dy mësus të poblët janë sot, për Tiranën. Pra, a do të më indrejtu, sëpse Zëtë Aleshin të sekretarët, të bëndës, fund falë lefmerët e sekretarët e ti. Pra, nuk duhet të më rrim të bëjmë gjithë në tila. A ma të masarim, se në kërë bërë luftë të parë votore, e vetë me shkollë lidhë për zemit, u këthy në hamë, fuqin kuaj. Po në kohën në kur ishte kampë i Komunitetit Fshatar Shqipërisë më mesën, duke u këthy në hamë, vazhdo të shkollë. Në shqe? Në shqe. Pra, tu t'jemi qikë më realistë. Atër e shfolur në histori, për shemë dhe kanë aguzuar, si Dumba Bis, kërkoshin Dumba, në kërkim në rikëthimi në perëndërinë turke. Êshtë spekulim si mastejet, apo... Shko, për të bëjtë, për të bëjtë këte, do mos do në kam lecu dhe se dju shumë, se do, sepse e dhja që do përbalësha me dhe dhe mendimesh, e di që dhe sot do të flasim, se do kënë e, në i herdi kam i njështë, do kënë, nuk ka si problem, bilë se... Ka qenë në aktor kërësor një periullë të rëndësishme të kështetit tri shqiptarë? Pa. Nuk mund të në shkallohet? Nuk mund të në kaj, sepse shiko, ka një gjithë bukër aji në Bosnjaku, një shkrimtar i madhë. Bosnjak këtë fatkesisht në Shqipëri solën një princ i cili s'njit të asë historinë e Shqipërisë. Princ Viti ky lufton të ju vetëm kundër princ Vitit, për kryesore ishte si lufton të edhe kundër Esat Pashtoptanit, i cili kishte dy postë në qeverinë e princ Vitit. Ta shi duke hullë baltë, ka që shumë, nuk e arroj një shkrim që ka bëhë Blendi Fefziu dhe ka bëtu të kërëvista Klam. Êshtë dhe vitër të diku pas në letës, së gjithë një bëtë fjallë. Dhe atë këtë se Di Camilli ishte një ignorant, i cili ishte shëpëtor ke toptanët. Edhe i kishim na toptanët sepse kishte marrë kash se mora toptani, kishte marrë gocën e në infra. A që i Camilli, s'kishtë atë shkollë, sa të dinte se kush ishte pasia, goca e Naimit që i kishtë marrë, vlajt Naimit që i kishtë marrë Murati. Dhe këtë, dhe ishte ignorant sepse kur hajshin buk, në dvenqët dhe hante buk me gjithë, hëngër buk me sapu, hëngër sapunin për t'bjahë. Dhe si, mund të hajshin një qapë, pa i këtë tërë sapunin, nuk është aj që ishishim. Qapa dytë së mund tjetë më sapu. Kështu që, pas taj më rritën i deri atje, sa të ashkuj
Po, Blendi, shkruan që Hadji Kamil ishte një rand, nuk ndinte të hënde mirë fjallën embargo. Jemi një vitin 1914, unë ziku ka pas embargo e kena mësu, von, edhe e hënde humbargo. Edhe aty më ka shku menja, që i shkete Hadji Kamil, edhe fjallën seks nuk ka ditë të hënde mirë, e ka hënde secë, s'ka ditë që dzëje kënod kësa. Pra ndaj, shkruan, nuk duhet më rrim në gjëndat të këtila që janë, sa janë poshtruse, janë edhe injëron dhe vetën tate, kër i hukëto. Pastaj, në një shkrim tjetër, hoti Hadji Kamili, ku kapën që ama mas harem një gjën, ku më rrit flamoj në vitë 1912, Hadji Kamili nuk i mlloj kapënarët e Shqipërisë mesme të shkondën në blorë të urte atë flamoj që themin në flamoj në kompit. Ama, në 1913, kur plasi ajo lufta e Shkodrës, ai mori një regjiment të gjithë me katunar, që gjuhët Tabor Erzen, edhe ikët në Shkodrë të luftoj kundër serbë malazezve. Apo kjo është patriotism. Ose kur u duken serbët në hinë Elbasanit, kjo mori katunar, shkoj atje, dhe aty pasaj trahtëja e satë pashën me pashit që në bënë që ato të kapën dhe u varen në Durrës. Unë kam lexu kujtimit e avokat Mushketës. Kujtimi shumë interesante, i cili fletë për periudhën e 1914. Edhe nërme tyne i tëftonë se jo pak, por atë ditë u varen 20 vetë. Edhe nërme tyne edhe Hadji Kamil. Këtëm, unë ishe sekretari gjyqi dhe më bërnë të përshtypje që të gjithë e mori me frikë, që do mos do, varje nuk ishte në një gizimi ma. I vetëmi që nuk përnë e mosa gjazimi, këtë erdi me dur të lidhëmi, i friksum, a ishte që i bëndë të gjitha këto makinacione. Nërsa këtë Hadji Kamili spanojt i lidhë të durët. Dhe aty këtë një gje bukur që e këtë se i kha e satë pashës. I kha një gjokë, nuk më vjen këtë që poftes. Por një gjo nuk të falë. Kur më ke zënë robë në shjakë dhe më ke lidhë në mes të sheshit të kazasë dhe më lidhë edhe më gjëveshë në gjekë të fapës dhe kërkohë një bardhak ujë se kisha tepër e tje dhe ti në vend të ujtë më dhe një bardhak me shukrë. Kjo të këtes të falë, edhe atje ku do pëtesë, do të dhvi edhe atje. Pra, atëhere, e parajer nuk jenë varë 20 vetë, po 20 vetë. Dhe dyta, aty në shkrimin e ti blindi, këtë se aji esati ka, në qofë se do varësh këto me dorën tënde, ty do të falë, dhe pasen nuk e fali. Kjo së është e vërtet, sepse për të ishte e vërtet, do të ashkruen dhe vetë avokat Mushketa. Pra, e kam të markë që me duke se është abuzur shumë me këte figurë, edhe është hullë të shumë bajtë. Edhe këtu më shumë se sa i natëm e këtë është i natëm e në vërhoqin. Sepse ngreve njëri pa shkollë, nuk e di ku këtë pas ka shumë shkollë, për e zajmë Rabo e Gali, apo Mitsogoni, se s'kishë marru asë Oxfordin, asë këto universitetet apo akademit ushtarake të Francës, të Anglisë, të Amerikës, njërës të kjesht, të cilët kishë marru një akademi atë të kombit, dashurin që kishë për atë. Në një volum ka ishtë madhë për 220 faqe që keni përmledhur, cila është pjesa më spikatës e si mas jush? E jetës e vërëmëtarisë këti personi shumë interesantë, në Kamilit. Po, unë këtu i kam su shumë, i kam shush shumë dashurin që anë kishtë për njërësit. Kënë këto plakët kam pytë Zoje Milakin, një disa plakët të vjetëra këtu, këtë aji i donë të shumë njërësit. Lutë të tarë, dhe gjithë këtë, edhe ne. Ne këtë lumë, baba lumë, në bimë të këshu. Nga njëra jo baba, të masarëm, ne kemi lezu historinë e
Ismail Qemarit, edhe ai në fillim nuk e kishte kollat të shpuste një kom në vete. Kërkoi në fillim që një farë kështu që letishtë një drejtues letishtë, s'ka gjë, edhe një nga këto të besimit të krenarisë turke. Por qëllimin e kishte më përtej. Ta që kur kjo kushta lum, baba lum, gjithë një më ka nga truhe e ideja se kjo Gjitë Kamili, edhe pse duku shumë i vetëm, si me qenë 30 vjeçar, nuk ishe me pak se 22 vjeç. Por rrinte ashtu, hoshin që ishte vesh me kostumin e Fadit Pash Toptani. Po, kështu ishte vesh, kemi pa një piktur të Surikovit, atë piktorit rusë, kështu ishte vesh edhe Pugaçovi, ishte vesh me spaleta, me kështu, pra i kena pa dhe nuk në është duke në i të merri malë. Edhe me dëftonte një ditë e beqera a jasi, ky shkonte, i kishe nga pasanit, i miralist, që ishën këto biljetë, këtë i kanë marrë fshatarët gjithë, janë pasru dhe, ndoshta, ne ato si që bëjnë sot të deputetet që ne qëketet jemi pjesa, jemi ujë që ka mush gotën, pjesa që rrinë në ratë është ajo që është në gotë. Edhe, për më kërëti që, që shku të këto Ajas. Ajas ishë një familje shumë e pasur në presë. Edhe kishtë të kishtë të dali që a i pa një shpisë. Mi për a i të dilte, a i për të dilte, kjo të vriste, se ishte e alë tia një po një jo. Edhe dole unë në biqiri. Po biqiri i që një jetë. Qa të ti ba? Mu më qitën në gjithë, bapa nuk do të vrasë ty. Hadi ke babave, ne më tiri, edhe hape e halkën se kishte këtu, si punë e Pugaçovit. Qiti një qese me florije, me këshu, ne jala në dohë. E bërë një pështypje. Kjo, më kujton një tregim të vogër të Leon Tolstojit për Pugaçovit. Ku shkoj në një fshatë këtë Pugaçovit, të jullut me rrunëse, e rëdi, si që kështë për shumë, e rëgjit kamili. Pugaçovi mori një tufë kalemaj dhe u jepte nga ta që i kështë e mletë këtu e pasamilët. Pra, shku duhet kuptojmë, ishte koha markë, për shumë kam lezu Jacquerie e Francës në vitët 300. Ama dhe ato, qa nuk bo në Francë, por Franca nuk i ka shumë nga historie dhe nuk e sulmon të Jacquën që drejtoj. Në fund fare, ishte një luft të kunder bujkërëbërisë. Këtu ishte një luftë që bëshë kënda pasamikët, por më sarim se Esat Pasha, Haxhi Kamili dhe sidomos fshatarët e Shqipërisë mesme, ja kanë pa hajën Esatit në Shkodër. Ato trahtinë e ti nuk e falit në kolaj, edhe Esatit nuk i zente koma dhej në zonën e Shqiakut. Ajsa nga i nati, që bani kur hiku fare, prishe dhe urën, dherësa ne patën fatën e mëllë, të në vinë pasare Austro-Hungarese dhe bën një urë model fare. E ka i urë të vjetër me drasa që ka qenë? Pa. Ura e Koqasit dhe ura e Shqiakot? Se dhe mos kjo e Shqiakot, se lirëtë jugur me Veriu. Edhe ishte shumë interesant. Kështu që e kam fjallin që ato se deshën kur e satin, por e sati dirë se që bënde me qeverin e Ismail Qemali, dirë se që bënde edhe në Durës. Me këte top që kapën, këtu në sulmin e Shkosetit, ato në gjushin kullën e Esat Pashës, dhe e kanë vuzës e zonjës e satit, ja hullën gjyllën mu në palat. Shumë bukur për këte livizje fletë studiusja e franshme, Miss Durham, e cila ka kalu një ko në mënë në disa luftimet në atë periud dhe shkruan në mënyrë shumë interesante dhe më sakt. Pra, nga njerë gjonat deformon, të lidzojt e lufta e Shkodrës, Shkodrën e dërzojt e sati sepse Shkodrën e munizia. Një ko që lidzojmë nga ditari i zonjës ambasadori që ato hajshin bukë disa diqe
por për të dorëzuar nuk dorëzoheshin shkodranët. Pra, nga një herë bënë apësime. Pra, na edhe me këte. Haji Kamili u vra pasen në, u vra në 1915, edhe kurse për Thompsonin, që është një figurë, aj... Koronelin Thompson. Deri më sot, qëfar nuk është hapë? Është hanë se ka qenë figurë shu, ka qenë shu. Kur të shimë sumë që Thompsoni pasa fut firmë në traktatën e Korfuzit që e piri të jepët Greqisë. Atërë kur kënë Talian Dalora, pra që ka kundra, pas ka qenë kundra, edhe një biset me zonjën Flutra, Flutra Haçka, ajo ka gjetë materiale në Hollandë, në Shifët Hollandës, që flasën që a ishte një aventurie. Por, ku jam marrë për e të parë dhe kam bëjë një shkrim për këtë livizje, nërme t'yne ka vu dhe Thompsonin, sepse që ndolli. Atëhere, profesor Luarasi ka bëjë një shkrim kërë një libër të vogëllë kërë një livi Thompson. Dhe aty këtë se kërë një livi Thompson erdi nga Holanda dhe imësoj shqiptarët se si të luftojnë për liri. Unë ato ishtë nuk më tukë shumë fraze gjetëm, edhe e futan shkrim dhe diku i them që profesor, me gjithë respektin që kam, Shkurirasin, por të mosërë më gjithë, shqiptarët nuk kanë prej të vinë të imësojnë holandese si luftojnë për liri, se Hollandezët në kanarën 14, Misokoli i vu gjoksin topit që në 78, atëherë, pra, nuk përriti të vishnë të tjerët në mësoshin se si zëhet një top. Kështu edhe kjo jonin 14. Dhe një bise që kam pas përse në arbërinë me profesorin, më tha, po mirë, tha, ti djallë që e, ka shumë jam piktor. Ka shumë, nisa i, dhe mon, paka shumë, Rando, por të kjo Armstrongu, letëzojmë se këtë më duket si që na, si që mësumë këtë, më duket se e vram vetë Thompsonin. Dhe gjë e më interesantë këtë është sepse këto rebelet kërkun që të vishin të meshin pjesë në varrimin e ti. Dhe kërkun që të varrosin me zakonet e tyne. Se ishte djali jonë dhe ne nuk mund të vriqim djalin tonë. Pra na e këtë Armstrongu që më duke se vranë dhe. Dhe sëri që nuk ndodhë shumë fistike në... Po, në të që ta vrazit vista varosër, jo, absolutisht. Po këte e bënë këtë dhe në historinë e ti, këte këtë dhe këto historinë tjerë të më vonqëm, që kjo është, ishte e vërtetë dhe ato këtë kërkun që të pakten të varoshin me qefina. Dhe mund diri këto i dushin të mamë, dushin zakonet e tyne. Dhe, nuk e di, kam atë, kam një fotografit të Rik Kamilit, paraletarit, rrim kam për mi kam. Pa ka dalë i qik paraletarit kam për mi kam, se funivare, shtjetër shkajtër shkone nuk vje prap. Kështu që nuk ishte pra, aj që frekët sa kësa e bojnë. Me që vendi po këte edhe ku ka propagiju? Aty. Si ka ndodhë, kemë një informacion pak më të detajuar? Po, aty ku u ka dhe u varë pëse, që kam ili, u ka në luftën që po në Shkozet, aty është varë ku ka qenë në lekë Trigundurës, afrë studiove të Gavrilit, Nikoletit, që kanë qenë aty, keli Trigu. Edhe maj menë që profesor Vangjeli, erë dhe dhe ka, gjimë në erë, ka, është varë në Shqek, është jojo, nuk është varë në Shqek, është varë në Durës, shku më bashkë pasaj, morën pjesë ati, edhe honë që nuk është bë, si ka bë syni tërë, pra nuk ishte frikacak, nuk ishte këshu si që e dunda, po kjo vjen këshëllin herë, janë i natë kunde dhe vërhoqës, po që shkakohë në këshu nuk do të ndolli, se cili do të, si ka qezajt i pi hakun e vetë. Edhe vlerësimi duhet në bërë. Cili me ndoni emri që ka lanë realisht në Shqipërinë e mesme, Haji Kamili, me këta aktivitet, sa luftar ka pas me vete? Qa beteje është ka zhvilluar? Po, ato është e dokumentume, janë jo pak, pa janë
2000 forca që ishin për këtë ndryshja, pra ishin këtu në kamp, 2000 forca nga fshatet e Elbasanit, të Krujës, të Tiranës dhe të Qiakut. Ishin ngrumullu këtu. Me karakodhe në Rashbodh. Si e siguroshin bazën materiale, armatimin, ushqimin? Duke a marrë aty. Luftoshin atje. Milis gratë shkoshin, unë kam dhe një kumbosim, veç ati rebelit vitën e qënë kanë mëllet, kam dhe një në istikamet rebelive, nënët, plakat, gratë, duke mikut plagosmit, shkoshin, meshtin trupët e plagosin i bishin në Rashbodh, duke më ledhë shu armë nga të vramit, kështu që këto, edhe Haji Jamili u kështë, ne nuk këthim këtë i gjemi, do t'i mërim për nga këto, këto e ato që kanë arë, ne s'kemi. Këto që këshin së fujqe, sopata nga këto korma, me që këtë... Kormatosën. Kormatosën. Edhe, si që dregon dhe Gjedelipi dhe këto të tjeret, ishim shumë mjerë, këshim bëshim gjana shumë interesante. Dhe, ajo që më përqenë në këtë punë që kam bërë, se unë se kam lanë thjesht fjallë historikën, por dhe kam ilustru me fotografi të ndryshme për të gjithë kapitët, për shumë qoftë me këto të kulturës, qoftë me këto të arsimit, kam qëmtu që me figurët të hershme që nga mësusi i parë, që nga sportistët e parë, dhe kam... Në dëshmitë Haji Jamilit pak e shumë, sa persona ke intervjistuar që ti qenë në dëshmitë të tyne, njëmën për afrë? Rrët 20 vetë. 20 vetë. Pjestarë që kanë qenë... Që kanë qenë dhe... Njëmës direkt të ti. Luftëtarë me the. Milës në qëmëtim të këtyne, kam një fotografi interesante të... E sa të pashtë toptanit. Të vrarë në Paris. Të da filmojmë. Êshtë fotografi ekskluzive? Êshtë, ja kemi marrë vajzës ti këtë ka qenë në Shqak, dikur e internume, në vitin 78, kur bë muzeo. E thunë, që gjë që se pa më lënë muzeo, se dhe dhe ishë shtu. Êshtë gjë e me rralë që ka. Shukur, ka një gjanë. Të këto njërës që flisim për të foto, do t'i filmojmë pak më vonë, marrë e mësejtë. Qa keni e foto njëtë? Tu kam t'i foto interesante, më ka arë të shivonë. Jenë këtë kjutetash i Jakës, të vitit 1920-1930, të ri 25-26 veçarë. Shukur, se interesantë. Ishtë atëherë një, ishtë në shumë. E më ju shi aksit. Jo, problemi është këtu të ashti, në këto njërë që ke intervistuar ti që të mos nërpresim linjën e bisedës, të intervise janë marrë me vitet e... I kam të shkru me medo. Kishe nostalgji nga të luftarët e ti për të, kishte dëshë mirësi, njëni ka shpërri një dyshim mas ka që vitet e një refleksion idhur ma të luft. Absolutisht. Me qa fru me fliqin? Shukua, edhe vetë Sulzala, sekretarë Gjik Jamili që ishe... Jemi me shkollë. Kërë ne kënë e bërë muzeun, në kujtimit e ti, që kësh në humën e ty, se kërë përshë muzeu, kësh në shprish një kësar, në kujtimit e ti, a i shkërën këtë Haji Baba, sa herë që më lidhëshim, në kështë në gjënë i babën, do vi një kohë, që këndi për të dalë natën, pa pas pikë frike, me një kuzën, ose me trajse, me flori, dhe s'ka për të nga njeri. Dhe këtë ne abitrish, si ka mundëzi, sa ishën këtë erëta. Në kështire, këtë luftë. Paja që këtë, nështë ta më vëndë të vitë. Me nëndë konstruktim në i shteti me... A i fërë, a i më në mësarin të gjatë. Vetëm një qështë e përëtet që a ishte vizionar, të kuptomi, si me jemi vidin 14 shkitët për vizionar, por me gjithate, fshatarët të fliqin me shumë nostalgiku, jo e të fshatarët, se që është kohë e miletit. Por shumë dhe, kur kemi dik, ato depot me breqet në Tesat Pashës, se esati silte me qere, nuk i silte esati, i silte se në këto në atë shvet, rënë prej plajit e dursit, që dhe bënd të eshojja në rreth të bënd të plash, eshojja esati. Edhe këtë kërë fillu me dikë,
këtë zëtë një sulje, sulizane, këtë ju afrova o babë, që ko, po si këtë jo të ndajmë fshatarët, vërdet është e jesatët, po fshatarët i kemi shu, u po, të nalohë zjarën, nalohë zjarën, fillon të jatëm fshatarët, misër e grune, pra në dhe që ishte ko bollik, uqyë dhe kohë miletit, kohë popët, sepse ishin këshu. Pra, që ko, është nuk është, më duke se erësohet shumë, po nuk është një kohë aqë erë. Pra periuda e Shiago dhe periuda e Gjamirë kanë qenë të lidhur e bashkë, fuqimisht. Sepse ishte kampë këto. Ju keni një mendim që duhet rishikuar, duhet regresuar kjo figurë, duke bazuar edhe të dëshmi që keni mbledhur ju. Po. A vlen të dëshmi për të vënë në dispozicion të një instituti shkencor? Unë mendoj se po, se bilis për këto duhet mbështet ndoshta edhe shumë ke Armstrong. Armstrongu sekretari i Prince Vitit. Se ai flet, ai nuk flet si ka që kej sa flesim ne, sa flasim ne për lëvizjen e cilë jemi. Bilis, e ka fol me shumë korrektes. Me shumë korrektes dhe me shumë një, i bën një analizë. Edhe i Saleo, italiani, flet shumë mirë që për të 6 muaj mbretëri. Pra, shiko, nuk ishte e leta e ko. Flasin në këto ulltarë që kaloshin në përshjakse dhe shkoshin në Tiran, flasin me shumë simpati për zhvillimet asaj ko. Bilës, një ulltarë francis, ku shkon Tiran, ka nalu në shjak, ka bjet duhan. Edhe këtë një duhan që unë nuk e gjej asë në Francijo. Duke di që ne i kemi duke përshankar të të shetelit, se këtu ka nduhan shumë të mija. Paso këtë në një mrame, këtë ato shiqin edhe perimi fruta në pazar, u binte ajo njyra e bukra mrames, kishe i kefti shigoje. Pra, më duke se ne jemi po i qikë dhe egrë dhe flasim me shumë egrësi, por jo, nuk duhet kështu, duhet folë, si që këtë bota, me simpati për njëzit e tynë, që kjo në bëjnë një loj historie në jetën e ty. Ju sa dhe pra të keni bërë për të figurë? A, me ka bërë për shqipin, jo. Unë kam bërë, Haji Kamilit, i kam bërë një cikl për Haji Kamilit. Po, është një cikl i plot, nështë ta mund të fotografoj një pjesë nga kjo. Këto jenë cikli grafik, nërse kam bërë tre tablo. Një të funit, Brigit dhe Zenit, nuk arrita të maroj se jo, do bëjë një ullëtim me profesor Fotën në Përshqipëri, ishte vidi 82, edhe kështu që Sarita e bënë të lajnë, e vizatova, Sarita ta përfundoj. Por, rebelit dhe në istikamet e rebelive të kam bënë. Aje që më bënë Përshqipër, se në ekspozite që në hapë në durës, në vazhë të atyni që flitët edhe nga lartë për Gjamilin, një gazetarë, unë së do merën, me emin e ti, shkun, ka shkuj dy herë nga zetë, se ishte vu tabloja, edhe për fatë keqë, pas ka hum në galeri, tabloja e flamurit, e pavarësis. A është një punë e bugrë e një bojletit tonë, edhe që është duke po flamurin në Vlorë, edhe këtë rrugët Haji Kamili dhe nuk rrugët pavarësia. Kështë nuk flitët. Në fund fare, të dyja në doblo historie, duhet të ishin rrugët të dyja, se në fund, se është një ilustrimje historisë sonë, por me gjitha dhe, se cilë e ka mendimin e ti, dhe ajo është më duk si një vazhë, dhe ishën e dy gazeta, dhe qëndrore, dhe të rrehit të qarku dursit, që së është normali. Nderuar profesor, të falenderoj shumë për pritin që nga bëtë dhe ndime që nga bëtë basa dhe shumë të rishikuzve, duke se arruar disa detaje të jetës të panjore dhe tani të jetës Haji Kamilit. Të nderuar të rishikuz, këtu në Adrianet, ky ishte emisioni i radhës Ditari Dursit, grupafshim në emisionet arqme.